Me profesion ka qenë gjithë një murator, por këto kohërat të vështira e kanë detyruar të bëj lloj-lloj punësh për të mbjetuar. Me një investim fare minimal prej vetëm 500 lekësh të reja, ai ka blerë këto makine të vogël me të cilën arrin të dredh duhan, duke riprodhuar cigare thuajse të njëjta me ato që prodhon fabrika. Me lëvizje shumë të sigurta, sikur të ishte ndonjë makinerie sofistikuar, ai arrin të prodhoj më shumë se 1200 cigare në ditë, të cilat i paketon duke ricikluar paketat e hedhura në rrugë nga të tjerët. Quhet Shyqyri Myrtaj, Malla Kastrioti, i cili prej 17 vjetësh banon në Durrës. Por, shpresat e një jete më të mirë u venitën shpejt dhe ai e kuptoi se mund të vdiste urie nëse nuk do të dilte për të dredhur duhan, tek sheshi i pallatit të sportit në Durrës. A quhet kjo duhan me të dredhur apo jo? Si quhet? Po ka pirë plet para duhan me dredhur. Ata e pini me dredhë, me qibuk. Kjo është mi fresa i fabrikës. Se prodhohet e grihet edhe e pipovi. Ka shumë blerës tek juve? Ka shumë, ka. Ka se është duhan mi mirë, po ti duhan mi mirë ka blerës më shumë. Po që duhan mi keqë, s'ka blerës. Nga kjo aktivitet, sa arrin të fitosh mesatarisht në një ditë? Mesatarisht, kjo gjiro, gjiro 30-40. Sa lek që në shpi pas një ditë të lodhës me punë? Shpi lek 7.000 lek në ditë, fitimi im, e kaqë, 200.000 lek muaj. Po zanatin, nga e ke mësuar? Vete, duke parë, duke berë, zanatin. Me origin nga jeni? Unë jam Malla Kastrioti, nga Fieri. Në këtë shesh të Durrësit e ushtron aktivitetin në gjithë një apo jo? Jo, po jo. Po gjithë me se ta që s'ka e jemi pa punë, kemi ndartu rrugë. Më parë me qëfar punë e marë? Ka punë në ndërtim, muratorë. Unë be vendin me punës dhe tani? Unë vetë bu s'ka lek, me mëroj, shdo gje. S'ka pëllate, me firma s'ja mi lek. Sa paketat cigare shë arrin të konvencionosh në një ditë? Një ditë dhe 1200 cigare. Arrin të paketat? Po, i bej dhe i shesë. Blerësit e kësaj manifakture ambulante duhani janë të shumtë. Çmimi i këtyre paketave të prodhuara me punë dore është 4 deri në 5 herë më i ulët se sa i produkteve të fabrikuara. Veç kësaj, ky shitës ambulant thotë se blerësi mund ta shohë paketimin në kohë reale, duke u bindur kështu edhe për cilësinë e duhanit që ndodhet në cigare. Ai arrin të prodhojë çdo ditë 60 paketa. Por fitimi është fare i vogël, a i thonë se nga një paket që është 500 lek të reja, fiton vetëm 10 lek, pasi pjesa tjetër përbohet nga shpenzimet e prodhimit.